Netflix ka pezulluar punën për regjistrimin e serialit të dukeshës britanike Meghan Markle, ku ajo është producente. Seriali I animuar, I titulluar Perla, u pezullua sepse Netflix po ul kostot e kompanisë. Por ky nuk është projekti I parë që kompania pezullon. Kjo për shkak se muajin e kaluar u tha se ka një rënje të abonentëve. Seriali ishte planifikuar të përqendrohej në aventurat e një vajze 12 vjeçare, e cila është frymzuar nga gra me ndikim në histori. Kompania e filmave Netflix konfirmoi se ka pezulluar punën edhe për dy serialet e animuara, Dino Daycare dhe Boons and Curses.